149 incidente me motive etnike janë regjistruar në Shkup gjatë periudhës shkurt 2013 deri më korrik 2016. Në të njëjtën kohë në Tetov kishte 16 raste të raportuara, në Kumanov 9 dhe në Kërçov 3. Dibra ndërkaq po merret si shembull i harmonisë ndëretnike nga Komiteti i Helsingut, i cili paraqiti të premten këto të dhëna. Me që në këtë komunë s'kishte incidente as për shkak të gjuhës apo përkatësisë së ndryshme etnike. Vojislav Stojanovski nga kjo organizatë tha se hulumtimi i tyre dëshmon se incidentet ndëretnike po ngjajnë sidomos në periudhën zgjedhore. E fajn për krejt këto incidente Komiteti i Helsingut PAL partive. Ne smetam edhe ka politikët e parti. Ne vlerësojmë se partitë politike në përpjekjen për të fituar vota dhe nga ana e Maqedonësve edhe nga jo shqiptare me qëllim iniciojnë vepra të këtilla penale të urreqjes, që më pas të mund të tregohen si mbrojtës të popullit të tyre, gjithësisht të komunitetit të tyre etnik dhe kështu ata fitojnë po jenë ashtes gjithësisht vota në kohën e zgjedhjeve. Komiteti i Helsingut gjatë këtij viti ka të regjistruar 16 raste të dhunës dhe urreqjes nga 1 janari deri më tani. Kjo thuhet se lidhet me kohën e shpërbërjes së kuvendit dhe pritjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare që duhet të zhvilloheshin më 5 qershor. Kako se zakazhuat izbori? Ashtu siç caktohen zgjedhjet, ashtu më njëherë rritet numri i veprave penale të kryera nga urreqja. Të rinjet fillojnë të sulmojnë nëpër shkolla, në autobus e vendet e tjera. Maqedonia ende nuk disponon të dhëna zyrtare për dhun nga urreqja, edhe pse këtë gjë e kërkon shumë moti OSBE, ODIHR dhe Komisioni Evropian. Megjithatë, sipas të dhënave të Komitetit të Helsingut gjatë 2013-s ka pasur mbi 110 vepra kriminale nga urreqja, në 2014 mbi 80, ndërsa në vitin 2015 ishin 44. Viktima ishin kryesisht emigrantët me 49% të rasteve, ndërsa viktima nga urreqja ndëretnike 43%.